Me 16 korrik duhet të arrijmë shumë like dhe shumë subscribe. Do thoni ju pse do vi video me shok, do vi një video me shokun tim, kotë kom. Do të bëni shumë like dhe shumë subscribe që të arrijmë ta marrim dhe shokun tim Edin, kur përdoret nga jo video, jo po kështu, jo po kështu, jo po të kampi, jo po ashtu. Edhe ai do vi edhe çikalla ka që t'jeni të vi dhe të bindet, a di çfarë do në i të më. Që këtu të arrin shumë like dhe subscribe. Ky kanal është shumë i ri, do thoni ju, sepse është kanal. O bro, suar djali duhen shumë subscribe. Se erdhi ora me na marr babi. O suar, po ti je dritë më. Ti më i bukur në botë. Që të bindet të t'jeni duhen shumë like dhe shumë subscribe, o bo, deri me 600 korrik. Do mundohem të marr, do t'i bind prindrit e mi. Ai në fakt se din adresën. Se unë kam për të sjellë se ka për të ardhe me 15 korrik vjen ajo. Deri me 16 korrik bëheni ju ato. Subscribe ose rritni një çik se mund të vinë. Se kam porosit kështu tastierë të Temuja Gaming. Edhe do kam edhe një kështu një lek. Do luam aty te Steam-i, nuk di që do luam në Roblox, Roblox një herë se ka Steam-i. Do luam në Roblox në. U, po e di që luaj do luaj. Po, kam marrë dhe FIFA 25. Ok, do mundohem. A mund të marrë lek këtu? Komente ju lutem shumë. Qofse i bëj, qofse kam shumë subscribe dhe për shumë video në YouTube, marrë në lek ose mund bëjmë një fansë. Bro, thjesht ta bindi me tjenin, na duhen shumë like dhe shumë subscribe, sepse tastierë do vi dhe do bëjmë ca video me gaming. E besë se do përdori atë si quhet ajo orë. Levë, nuk do po përdor tastierën. Nuk e di, po luajm, do mundohem të luajm që lyre. Që afë na fundon. Ajo, si quhet më në FIFA, se Call of Duty, inshallah po na punojnë gjitha lojrat, por ju do të bëni like dhe subscribe, share, comment. Dhe shihemi video tjetër.